Google. Ofertat më të mira në supermarket Aldi. Shpenzoni më pak, përfitoni më shumë. Merë 2 biskota të kripura Pardon dhe përfitoni një dhurat. Croissant Molto, 1 plus 1 dhurat. Biskota Alatini nga 130 bëhen 100 lek. Mjalt Kozeli, 1 plus 1 dhurat. Patatina Klipsi Max, 1 plus 1 dhurat. Kafe Papagallos, 1 plus 1 dhurat. Makarona Fiorella, vetëm 50 lek. Vajulliri Mr. Chef nga 400 bëhet 350 lek. Letër alumini Santa's Foil, 30 metra, 10 metra dhurat. Pije energjike Dragon Heart, 5 plus 1 dhurat. Pije freskuese te Pelena Portokall 2 plus 1 dhurat. Furçë dëmbësh Aqua Fresh 1 plus 1 dhurat. Shampo Proderm për fëmijë 1 plus 1 dhurat. Shampo Ultrex 1 plus 1 dhurat. Pecita të lagura Baby Wipes 2 plus 1 dhurat. Me blerjen e një bebeline Molfix përfitoni 2 peceta të lagura. Antibakterial Listerine nga 400 bëhet 350 lek. Peceta Carefree nga 230 bëhen 200 lek. Ilaç Enosh Palmolive 2 plus 1 dhurat. Supermarket Aldi, asnjë lek më tepër. Kur beson në vizionin e një buqësie të përmirësuar, nuk duhen vetëm fjalë, duhet të veprosh. Kjo është arsyeja pse qeveria shqiptare mbështet investimet për një buqësi bashkohore. Vazhdojnë bashkëfinancimet në sipërmarrje të grumbullimit dhe përpunimit, ndërtimin e dhomave frigoriferike dhe linja prodhimit të modernizuara, ngritjen e ambienteve për mbashtimin e gjës së gjallë. Edhe këtë vit, Ministria e Buqësisë dhe Agjencia e Pagesave vijon mbështetjen përmes skemës së investimeve, duke shtuar akoma më shumë gamën e projekteve. Energji e rinovueshme, sistem groje me lëndë bio, zhvillim të sektorit të përpunimit, kultivim të fruta perime në ambiente të mbrojtura. Mbështesim iniciativën e lirë, rrisim punësimin dhe eksportet për një progres ekonomik. Epu Plot Dekor, e kthyer tashmë në institucion prodhimi, e vlerësuar në çdo panajim. Tek Epu Plot Dekor, do gjeni çdo element që dëshironi. Salon, shoqëruar me klasë dhe finesse. Ndëma gjumë. Detaj, për çdo ambient, mund të siguroni të siguroni Epu Plot Dekor. Dhoma për fëmijët tuaj. Harmoni në çdo detaj. Teknologjia moderne e lejon Epu Plot Dekor të plotësoj çdo dëshirë dhe ambicjet tuaja. Epu Plot Dekor. Yes.